Ju e dini që prej 3 javësh kreu i grupit parlamentar të PD-s Gazvend Bardhi deklaroi se deputetët e opozitës ishin rrethuar nga garda dhe kjo solli provokimin e situatës dhe nxitjen e tensioneve. Në një deklaratë për mediat jashtë ambienteve të kuvendit, ai u shpreh se mazhoranca ka marrë vendim për të asgjësuar opozitën, ndërsa shtoi se nuk ka ndodhur kurrë përjashtimi i 32 deputetëve të opozitës në mbi 30 vite demokraci. Deputetët e opozitës ishin të rrethuar nga garda e Republikës. Ishte mbyllur çdo derë komunikimi që zakonisht përdoret nga deputetët e opozitës dhe kjo solli një kërkesë legjitime tonën përpara nisjes së seancës për të nxjerrë jashtë sallës së kuvendit gardën e Republikës. Kjo nisi dhe provokoi situatën fillimisht, prej 3 javësh mazhoranca e ka futur kuvendin në një ngërç duke pamundsuar funksionimin normal të parlamentit. Me veprime të paprecedenta, duke nisur nga sjellja e kryetares së kuvendit dhe më pas me votime antikushtetuese, kanë marrë vendim për të asgjësuar opozitën në parlament. Kur në historinë e parlamentit nuk ka ndodhur që kryetaria e kuvendit ta shndërroi veten në specialist arkivet të një partie duke injoruar kushtetutën dhe rregulloren e parlamentit. Seanca e kësaj të hënë është ndërprer pak pasi nisi, për shkak të përplasjes fizike mes deputetit demokrat Bledion Albati dhe deputetit të Partisë Socialiste Vullnet Sinaj.